Harrova çantën me pashaportën, çantën e vogël. E harrova me pashaportën dhe thash kam harruar një gjë. U kujtova këtu tash nga Maliqi, qëndrova këtu tash. Tash i mora një, të më vi një taksi të më marrë. Bo, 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 bo. Pu, pu, symis, shikoj, symis lezon këtu. Më plasi këtu, ai i këtu, tha tash. Pu, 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 pu. E po çar jam unë shumë. Po me sy më morë, po, po ç'donja unë që e shkoj ta prite ca. Nesër thash do ta bëj publike, bëra sot, plasi syri, harrova pashaportën. Harrova pashaportën, o duduk, o duduk, o duduk. Taksi më zbriti ai, mora njerin, do vi një taksi të më marrë, Bo, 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 bo. E po kjo, nuk e mendonja këtë, vdekjen e mendonja, po pashaportën harron o budalla, pashaportën...